Ndërsa forcat ukrainase dhe ruse përballen lidhur me rajonin Donbas të Ukrainës, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan është shprehur në mbështetje të Ukrainës. Turqia ka mbështetur integritetin territorial dhe sovranitetin e Ukrainës, thot Erdogan. Udhëheqësi turk foli gjatë një takimi kohët e fundit me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky. Të dy vendet kanë një marrëveshje bashkëpunimi për mbrojtjen. Analistët sugjerojnë se Kievi po përpiqet të zgjerojë flotën e dronëve ushtarakë të prodhuar në Turqi. Aftësitë e dronëve turq në konflikte si Siria, Libia dhe Nagorno-Karabakh duket se kanë mbindur Ukrainën të përdorë këta dronë në zona kritike si Donbasi. Vitin e shkuar, dronët ushtarakë të blerë në Turqi i dhënë Azerbajxhanit avantazh në luftën kundër forcave armene të mbështetura nga Rusia në Nagorno-Karabakh. Por përdorimi i dronëve turq në Ukrainë mund të rrisë tensionet mes Turqisë dhe Rusisë. Nëse Ukraina përdor dronë turq kundër makinerisë ushtarake ruse, atëherë do të kemi një problem, duket se Turqia do të shesë edhe 25 dronë të tjerë sipas kontratës. Të hënën krye diplomati rus Sergei Lavrov pralajmëroi Ankarajnë që të mos i shesë me armë Ukrainës. Ndërko Rusia ka pëzulluar përkohësisht shumicën e fluturimeve dhe udhëtime turistike drejt Turqisë, duke përmendur shqetësimet lidhur me infeksionet nga pandemia. Disa analistë shohin këtë si një shenjë presioni nga Moska. Pandemia ka nxjerrë në pak kompleksitetin e marrëdhënieve Turqi-Rusi. Ndërsa Turqia përpiqet të gjejë vaksina të mjaftueshme, diskutimet kanë vazhduar lidhur me planet e furnizimit nga Rusia dhe ndoshta prodhimit të përbashkët të vaksinës me Turqinë. We see that the relations between Moscow and Turkey. Marrëdhëniet mes Moskës dhe Turqisë janë të tilla që mund të qëndrojnë konflikteve. Bashkëpunimi ka kaq shumë shtresa sa mund të tejkalojë situata të vogla si kjo, lidhur me bashkëpunimin ushtarak mes Ukrainës dhe Turqisë. Për momentin, analistët mendojnë se Rusia do të vazhdojë të ushtrojë presion ndaj Turqisë, duke përdorur bashkëpunimin për vaksinën si shpërblim dhe kufizime turistike si ndëshkim. Mes politikës dhe pandemisë, vendpushimet në Turqi, zakonisht të mbushura me turistë rusë, ka të ngjarë të qëndrojnë të boshatisura për një farë kohe.